Zyrtarët e Shteteve të Bashkuara duhet të ndërmarrin hapa të tjerë për t'u përgjigjur konfliktit në Ukrainë, pasi sanksionet ekonomike dhe aksionet e tjera të perëndimit kanë dështuar për të shtyrë presidentin e Rusisë Vladimir Putin të ndrojë kursin, deklaroi sekretari amerikan i mbrojtjes Ashton Carter. Pas takimit me diplomatë zyrtar ushtarak në Stuttgart të Gjermanisë, Carter tha se Pentagoni është i shqetësuar me ato që po ndodhin, që pas luftimeve që filluan këtë javë në Ukrainën lindore. Shqetësimi i sekretarit Carter vjen pas deklaratave të sekretarit të përgjithshëm të NATO-s, Jens Stoltenberg, i cili ka akuzuar Moskën se ka dërguar armë të reja më të sofistikuara për të ndihmuar rebelët pro-rus në linjet të Ukrainës, përfshirë këtu edhe artilleri dhe sisteme kundërajrore. Ajo që është e qartë është se sanksionet janë duke ndikuar në ekonominë ruse, duke shkaktuar vështirësi për rusët dhe vendi do të kalojë në recesion këtë vit, u tha gazetarëve Carter. Zyrtarët amerikan kanë thënë se gjatë mbledhjes në Stuttgart nuk është marrë asnjë vendim, por është diskutuar për rritjen e numrit të trajnimeve ushtarake të SBA-ve dhe NATO-s.